ku jemi të rikëtyre në studio tani, transmitim direkt. Ervin Koçi ka mbritur për të na dhënë më shumë detaj lidhur me lajmet e politikës. Mirëmëngjes Ervin. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe nga tanisim tek aty ku ka më tepër paktën në zhvillim ose ka rrjedhje, le të themi, këtë nga zoti Ali Behaj, që me sa duket ditë pas dite kemi nga një deklaratë të atyre që ai mendonte që do ta përfaqësoni në zgjedhje, që largohen, që ose i bashkohen Sali Berishës, po ose largohen fare nga gara. Pra gjashtë janë deri tani gjithë çfarë janë larguar nga Ali Behaj apo ka ndonjë rrjedhje tjetër që nuk e dim gjatë natës? Të di se sa kandidati kanë bërë zotë Ali Behaj, me shumë mundësi as vetë zotë Ali Behaj nuk e di, as komisioni qendror i zgjedhjeve nuk e di se sa kandidat ka, për shkak se ka një afat që deri në datën 4 prill partit mund bëjnë rregullime në kërkesat që kanë depozituar dhe pas largimit çdo kandidati mund do të vendosohet me një emër tjetër pasi është zënë numri i protokollit. Gjithsesi nuk është normale që një subjekt politik, një person i cili pretendon se përfaqëson parti më të madh opozitare, Partinë Demokratike, futet në zgjedhje me 16 kandidat, mos më pak, dhe ka arritur tani, mos nuk gabojmë, 10 kandidat, pasi 6 janë larguar, që përmende, mos janë larguar dhe tjerë gjatë fundjavës, po thjesht pritet bëhen zyrtar. Gjithsesi, kjo pak a shumë në aspektin e zgjedhjeve nuk është se i bën keq procesit. Pasi dije që nëse do garonin dy parti opozitare rivalin dhe njëra tjetra, se fituar dhe ishe majoranca, dhe ndaj nuk do kishe një garë sa i përket aspekt elektoral, pasi mund të logaritë një fitore sigurt. Në momentin që do kemi, më themi, dy fronte, fronti i majorancës dhe fronti i opozitës, krahu tjetër, koalicionin bashkë fitojmë, mund të ketë një garë elektorale, pak në disa zona apo në disa bashki, ku mund të mendohet që mund të jetë rezultatin ngushtë, pak në si pas sondajëve që bënë se cila parti. Pa, jo, ndaj, bete për të parta shmo, po. Jo, se njerëzit nuk e kuptojnë, do më thënë, ka disa teknika që koalicionet, teknikisht koalicionet, ekzistenca në brenda një koalicion mund ta favorizojë një parti. Për shkak në fletën e votimit, nëse unë dua të votoj Belind Këlliçin. Si e gjej Belind Këlliçin? Me emrin Belind Këlliçi, pasi ka dy fletë, fleta për kryetar bashkie dhe fleta për Këshillat Bashkiake. Po. Fleta për kryetar bashkie ka emrin e kandidatit për kryetar bashkie. Ka dhe logo normalisht. Po cilë logo ka Belind? Logon e koalicionit. Sigurisht. Dhe të emri ti ka logon e koalicionit bashkë fitojmë, ka dhe emrin e ti Belind Këlliçi. Logon e koalicionit bashkë fitojmë, nuk është logo e Partisë së Lirisë, është diçka ndryshe. Pra që i përfaqëson këto... Po logo e Partisë Demokratike është tek? Logo e Partisë Demokratike, logo e vërtetë e Partisë, logo e vërtetë, logo e vulës Partisë Demokratike. Do jetë kandidati i Partisë që do jetë zoti Roland Beko. Po. Pra, ti nëse dëshiron të votosh kandidatin për kryetar bashkie dhe e ke qartë idenë se kë do votosh, emrin e gjen flet. Nëse shkon ke fleta tjetër, ke vota politike pasaj, që ti do të votosh subjektin politik, pasi nuk ke emra kandidatë, shkë vëdhën subjektin, aty pasaj mund të krijon konfuzione, pasi është koalicioni bashkë fitoj, është dhe Partia Demokratike. Demokratike. Nuk është se ka emra individës që ti mund përzgjedhës. Sa kandidatë do janë të fleta e votimit për Tiranën? 6? Për Tiranën, në zgabohen 5, pasi një kandidat i pavarur u tërhoqë nuk u kualifikua për të garuar pasi nuk plotësonte dokumentacionin. Gjithsesi, emri... Do më thënë është Erion Veliaj, Belind Këlliçi, është Arlind Qorri, Arlind Qorri, Lajda Përnaska, Rulan Beko, 5? 5, nuk e 6 ishte një kandidat i pavarur i cili nuk kaloi filtrin. Gjithsesi, janë shumë parti që janë futur në zgjedhje dhe mund të ketë një parti që nuk është se ka një marketing mirë në aspektin publik dhe mund të nxjerrë edhe një kandidat. Po gjithsesi këto janë 5 emrat që duket se janë përfolur më shumë. Po këta që largojnë nga Ali Behaj, çfarë në përgjithësi, çfarë justifikimi, sa më quajmë justifikim, po çfarë argumenti sjellin? Pra, nuk janë të kënaqur me faktin që Ali Behaj ndoshta është një pakicë përndaj Partisë Demokratike, apo si thua, janë më të bindur që Sali Berisha dhe grupimi i tij do ta çojë më afër fitores, le të themi, PD-n ose ky argument i dytë duket se qëndron më shumë, pasi largimi i disa kandidatëve kryetar bashkie ka qenë për të unifikuar votën, bashkuar partinë e tjerë e tjerë. Por, ka pasur dhe nga ta persona, si ishte kandidati i Korçës, i cili tha unë të rrishem nga gara për kryetar bashkie, pasi zoti Ali Behaj ndryshoi listën e antarëve për Këshillin Bashkiak. Pra do të thonë nuk na pyeti neve se kë do fusim nga për Këshillin Bashkiak, bëri një listë vetë. Dhe ishte pak nejsi për mënyrën se si ishte përpiluar ajo listë ndaj. Votat për këta kandidatët e Ali Behaj, pse dëmtojnë Partinë Demokratike për shembull? Që thot edhe ish kryeministri Berisha thot që logjika është vot për Ramën. Logjika është pak logjika politike, pasi në demokraci asnjë vot nuk është çuar dëm. Po politik, nëse ti do të garosh për ballë majorancës, çdo vot brenda partive të tjera është vot që dëmton vetë opozitën, jo majorancën.
Pra, nëse ti në Tiranë ke 5 kandidatë, rivali është zoti Velia në këtë rast. Po marr si shembull, pasi ai është kryetari në detyrë dhe atë rivalizojnë të tjerët. Nëse futen 5 kandidatë të tjerë në garë, normalisht që betejë ndaj zotit Velia vëshirësohet më shumë, pasi vota ndahen në 5 të tyre. Gjithsesi, kjo është thjesht logjikë politike. Në demokraci nuk e dihet asnjëherë, pasi e gjithmonë qytetari që vendos. Dhe në Shqipëri ka diçka që sa përqind votave duhet marrë zoti Velia, apo thjesht duhet marrë edhe një vot më shumë se gjithë. Një vot më shumë mund dali fitues. Atë me një vot më shumë, me një vot, nuk është se ka balotazh round 2 siç e kanë vënë të tjerë. Ne kemi direkte përballje. Nëse një vot më shumë mund marrë, ai arrin të fitojë. Po siç e përmenda, demokraci fiton ai që nxjerr qytetar për votuar. Po në Shqipëri nuk dalin qytetar për votuar. Po në komisionet zgjedhore, si është shpërndarja e profesorëve? Normalisht është janë 7 antar, kanë ndar numrat tek atë çift. Në ca shumicën e ka Partia Socialiste në gjysmën, dhe në gjysmën tjetër ka Partia Demokratike zotë Libej. Ndërsa koalicioni bashkë fitojnë, do ketë nga një komisioner për zotë avolinë. Nga një, vetëm një. Nga një. Në komisionet zonale, në KZZ. Normalisht edhe në grupet numrimi do ketë një person në tavolinë. Dhe ka koalicionet tjera që pritën të regjistrohen? Janë disa koalicionet të vogla, është një aliancë e djathtë e cila do të regjistrohet sot. Normalisht këto parti në të shkuara nuk është se kanë marrë vëmendje të madhe mediatike, por duke qenë se shumë deputet të Partisë Demokratike kanë hedhur firmat për të futur këto parti në zgjedhje, normalisht me një vëmendje të veçantë, pasi supozohet që në listat e tyre për Qeshetar Bashkiak janë emrat të cilët janë të grupimit të zotit Berishën këtë rast, pasi deputetët që mbështesin linjën e tij janë ata që kanë firmosur për këto parti. Ndaj, duhet i si interesante, pasi vetë deputetet e PD-s mbështesin formacionet tjera, pasi kanë kolektet tyre cilë. Ka zotë i Alibej me vetën në një nga antarët e koalicionit tradicional të PD-s? Është partije vetë me partije demokratike, nuk ka asë një koalicion. Asë një, jo, jo, për shumë, pse për shumëbull agroambientalistët për shumëbull, me kë garojnë ata? Se cili subjekt garon vetë, nuk është se ka një koalicion. Vetëm një koalicion pak një partive që njëhen në shkuarët, është Partia Liris, grupimi i Zotit Berisha. Votat për shembull e agrarambientalistëve, votat e Nardokës, për logon e tyre, për logon e tyre. Për logon e tyre. Zoti Ndoka është në koalicion me Zotin Berisha, që bashkë fitojnë bashkë me Zotin Angel Dule. Po. Ky është një koalicion, ndërsa partitë tjera, Partia Republikane, Partia Agrarambientaliste, Lëvizja për zhvillim kombëtar janë subjekte të cilat kanë ngaruar në vete, nuk janë futur në mënë. Pra këto aty në vete në. Po, domethënë këta marrin votat për veten e tyre. Dhe ku shkojnë ato? Po kjo është ke vota politike, nuk është ke vota e kandidatit për qytetarë. Çfarë deri bën një votë, domethënë, një votë e i shpëtimi Drizën e PD-us, po themi që nxori Leila Përnaskën. Vota e kryetarit të Partisë Agrarambientaliste. Është njëri opozitar. Patjetër. Do që tiki Erjon Veliaj. Logjikisht. Tani, ky si ndihmon ikjen e Erjon Veliajt? Duke mos futur një kandidat për kryetar bashkie. Pasi ai është ka futur vetëm listën antarëve për këshillin bashkiak. Po ku? Këta... Dhe duke marrë votën për këshill bashkiak, aty i lindë drejt llogaritës si subjekt zgjedhor për zgjedhjet e ardhshme dhe automatikisht në bazë numrit votat që ka marrë fiton dhe para. Në këto zgjedhje, gara është për kryetarin, pra që ti ke kryetari ose të vinë kryetar tjetër. Tani duke mos futur një kandidat, ai thot mbështetja ime politike për kandidatin për kryetar bashkie është kandidati i opozitës. Ndërsa, sa i përket votës politike, unë du të testoj strukturat e mija, sa eficiente janë, sa mbështetje ka me elektorat, pas e shetë diçka interesante që vlen teksohet. Ka që në vitin 2013 që partisi LGK-ja, PR-ja, PA-ja, nuk testohen elektorat. Pasi automatikisht ka marrë mandatin e deputeti për shkak të formuleve të koalicionit. Pra një është një moment për ta treguar. Po, që po kanë qenë po, në te karroca e PD-s, le temi që ka marrë në vetë dhe ka quar shpesherë. Në asirë nuk dije se sa elektorat ka. A i kanë realisht është vodë sa për të marrë shumë deputeti. Në zyrtarisht, kur fillon fushata, 11 maj, jo? 11 april. 11 april, pritet që tjetë starti dhe të përfundojnë në datën 12 maj, 13-6 zjedhore, 14 zjedhje. Të djelen e 14 maj. Të djelen e 14 maj të kemi zjedhje. Në tëmë për 10 dit, jo, më pak se 10 dit, fillon fushat elektorale, kam përshtyve, no? Nuk besoj se s'ka filluar, me thënë drejtë. Jo, jo, ne jemi gjithmonë, e themi shpesh në emision që jemi gjithmonë fushat elektorale, po... Fushat pa mbarimish, le të themi, mirë. Por... Edhe vetëm një pyetje të fundit, a ka zbuluar si do të bëhet fushata, ka ndonjë detaj? Fushata do apo kështu siç po e shoh. Pak në Partia Socialiste duket se i ka deleguar ke drejtuesit e qarqeve, Tirana e shlën zoti Veliajt, qargu Lezhë i lën zoti Manja, pak në to kemi parë të ditën e ekran.
sigurisht pritet që Zoti Rama të bëjë tur tjetër nëpër bashkitë kryesore, siç e ka bërë në tetor, dhe mbyllet fushata e socialistëve, ndërsa demokratët po vazhdojnë bashki, duke prezantuar kandidatët e tyre. Këtë rast e kanë për Zotin Berisha dhe normalisht forca tjetër e koalicionit. Në një program elektoral, në një apo u firmosën ato 5000 lekë pensionistëve, u premtua për ndoshta rroga mesatare. U premtua edhe për udhtim falas në transportin publik. Patjetër, po, këtej të paktën e kemi dëgjuar dhe këto. Mirë, gjëra që ndoshta përpiqen që si ato karemat që të prekin të kapin edhe ndonjë elektorat. Jo, kisha fjalën që ne nuk kemi mësuar me këtë formatin që të lexoni program elektoral, dhe në bazë të programit voton kryetarin, voton liderin, voton partinë. Do ishte më mirë që programet ballafaqohen ndërmjet atyre që përfaqësojnë program, ose kemi këtë kulturë demokratike ende, kështu që punojmë të medias dhe televizionet kishin mundësi të shikojmë ndonjë debat, por fakti që s'dalin kurrë në debat. Po, një misioni pamundur. Është bërë një zgjedhje për vitesh. Vini ke vetëm një minutë kona. Tregon ti çka për ambasadorin e ri amerikan që do të vi. Ai ka bërë deklaratat edhe përpara senatit. Zoti Kostelanci. Reforma në drejtësi duke që është situash objektivi dhe kryefjala e misionit. Sigurisht është investimi amerikan dhe të reforma në drejtësi dhe ndaj do të vijnë të mbështesin fort asaj pakete ligjore. Tashmë nuk mund quhet reformë pasi kanë kaluar shumë vite nga miratimi i saj. Tashmë quhet drejtësia e re nëse mund ta konsiderojmë të tillë. Zoti Kostelanci ka bërë seancën dëgjimore në komisionin për marrëdhënie me jashtë në Senatin Amerikan, ku ka dhënë qëndrimet e tij sa i përket politikës që të ndjeki, po blen theksohet që politika e tij sigurisht është linja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk është një preferencë e tij personale se si do ta drejtojë ambasadën amerikane në Tiranë. Pritet vetëm që ai të marri, më themi, aprovimin de jure, pasi de facto besohet që s'do ketë hapa pas pra që të ndrohet kandidatura rrugës. Ai është diçka zyrtare tashmë i propozuar nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden. Ku pritet fillon? Pasi të marri aprovimin, besoj, nga Senati pas seancës dëgjimore, normalisht zoti Kostelanci që do të vinë në Tiranë, besoj do jetë diçka interesante, pasi do jetë para zgjedhjeve apo pas zgjedhjeve, si bie pak a shumë plus minus. Mund të qëllojnë në periudhë zgjedhore. Vërtet, ëh? Mund të kemi diçka si deja vu të kohës ku erdhi zoti Arbizu në Tiranë që detyruat për vishtë mangët, shkon dhe ke. Po më kujtohet një deklaratë ambasadores Kim që tha nuk do të ikë ka shkolla, nuk do të ikë ka shpejt, ëh, pastaj do të ngalojë zgjedhjet. Zonja Kim i ka mbaruar mandatin që në janar, fund janarit. Që zonja Kim do të qëndrojë. Do vijë. Pavarësisht se kush është në ambasadë amerikane, rëndësishmë është që ai diplomat që është kryesaj ka interesa ndaj përfaqëson interesa ndaj Shqipërisë për shkak se përfaqëson një vend që ka mbrojtur interesat shqiptare. Zonja Kim do vijë misionet e saj diplomatike në botë, besoj? Do jetë në një shtet tjetër? Shumë bete për parë se çfarë do të bëhet nga departamenti i shtetit që vendos për to. Patjetër, po thash mos kishte ndonjë skandal sot ende. Mirë. Dakor, dërvin, faleminderit. Vetëm bar sot. Faleminderit ju. Vetëm bar.